Shohim një material nga regjia, është një material që ka përmbledhur në një lloj forme, gjëra që ne i kemi parë, i kemi përjetuar, momente shumë të rëndësishme historike për futbollin shqiptar, si mbritëm deri në këtë pikë, sepse tani mbase është momenti që të kthejmë kokën pas dhe të kuptojmë se sa proces të vështirë, por edhe shumë emocionues, kemi kaluar gjatë gjithë atyre ndeshjeve që janë bërë deri në kualifikimin në kampionatin europian. Janë ndeshje me të vërtet të rëndësishme, të cilat sigurisht do donim t'i shihnim të përsëritura si momente, edhe si arritje, edhe gjatë europianit. Kjo është përmbledhja kryesore e momenteve në për të cilat Shqipëria kaloi. Ky rrugëtim na çon ne sot në të tjera pritshmëri për kombëtaren shqiptare të futbollit, më tepër në një kompeticion të rëndësishëm siç është kampionati europian i futbollit. Besoj i mbani mend këto momente, i keni jetuar nga afër, i keni parë në distancë, është një rrugtim që ja ka vlejtur. Çfarë pam nga si erdhëm deri këtu? Na bën të kemi shpresë apo të jemi të rezervuar? Desha shumë që të ti haroj këto momente. Pse? Për t'i riplesuar me këto të qershorit. Do më pëlqente shumë kjo. Ti do doje ti zvendësoje. Ti zvendësoje me këto qershorit. Jemi në fazën që këto janë memorjet që kemi për momentin. Në më pëlqen shumë ti zvendësoje, por... A zvendësoje? Na? A zvendësoje? Është për ta parë. Do desha shumë, tha. Kjo është e shprehur në mënyrë metaforike. Është një kombëtare, shumë e bukur. Kanë qenë momente që kanë, për një moment, kanë shmangur dhe kanë lënë shqiptarët të qetë nga hallet e shumta që kanë në këtë vend të çuditshëm. Dhe janë gëzuar dhe këtë gëzim e ka dhënë ekipi kombëtar i futbollit, kjo është pak po e sigurt, si me Çekin, po edhe me Poloninë. Dhe në një lloj, prandaj them, ritheksoj, do desha t'i haroj golat e Jasir Hasanit apo Nedim Bajrami në Çeki, janë do të mbesin gjatë. Po më mirë unë preferoj që them... Do doje ti zvëndsoje me momente që i te i kalojnë po, këta. Po, dhe një gol, po ka ishtë bukur me italiantë, me kroatët. Dhe të ka hapsirë për kulme të tjera.